Policia në kryeqytetin e Serbisë, Beograd, përdori gazin lotësjellës për të shpërndar turmat që protestonin kundër asaj që e quajnë vjedhje të zgjedhjeve lokale dhe parlamentare të javës së kaluar. Policia ndërhyri në momentin kur mbështetësit e koalicionit opozitar Serbia kundër dhunës nisën të thyenin xhamat e ndërtesës së bashkisë në Beograd, si do u përpoqën të hynin me forcë në ambientet e saj. Serdjan Milijović dhe Vladimir Obradović, dy dheqës të opozitës, u përpoqën të hapnin derën e ndërtesës. Aktivistët e opozitës thanë se policia përdori forcë të tepruar të dielën. Sipas tyre, qeveria serbe manipuloi zgjedhjet e fituara nga partia në pushtet. Presidenti Aleksandar Vučić thotë se akuzat janë gënjeshtra. Bashkëdrejtuesi i Frontit të Gjelbër të Majtë, Radomir Lazović, deklaroi se policia e rrahu atë dhe një numër njerëzish të tjerë me shkopinj. Protesta antiqeveritare janë mbajtur çdo mbrëmje që nga zgjedhjet kombëtare dhe lokale të javës së kaluar. Protestuesit thonë se kanë fakte se qeveria mori me autobuz mijëra njerëz nga Bosnia për të votuar në Beograd. Ata duan që zgjedhjet të ribëhen në të gjithë vendin. Partia Progresive Serbe e presidentit Vučić mori shumicën në parlament. Bëzhguesit vendas dhe ndërkombëtar kanë raportuar parregullsi të shumta. Në një fjalim urgjent drejtuar kombit të dielën në mbrëmje, Vučić fajsoi për trazirat ndërhyrjen e huaj. Vučić i kërkoi një grupi liderësh të opozitës që të ndalojnë grevën e urisë një javë pas zgjedhjeve parlamentare.